Keni kujdes nga shoqnia fake, këtu në video keni me pako janë disa shoqe, edhe shikoni se si aja shoqja ja hek qërpikt kësoj shoqes vet. Që nuk po e dën, mirë po po shtirët kinë se ka dashni në realitet ja kanë ngullë thikën ma shpine. Nuk ka qenë shako, nuk është video për shako, është video tamon që është bon momenti.